mendimi dhe përgjigja e vlefshme shtetarit ton të dashur vjen tani tek ju përmes Vox Pop. Cilat janë barculetat e Gjakovës që të kanë shtime kështu? Që e në thonë për Gjakovëna? Nuk e di. Ka shumë, po janë shumë katastrofale për mund thonë në publik. Barculeta ose vica që i keni thonë ju, me fundit që ta ka thonë dikush? Për nere. Së më kujtë, dash? Se bëllë, bëllë dikë, se a mos më kujtë, më që i bëmër mentin. Pasa, Amerikani shqiptari. A, jo, mërë do tjera të vjetra të këtë këtë të në kanë fërt lidhe që të më duket me humor. Humore të poplë është maj mire. Da në anekdotat, desë edhe thonë të poplë të dhe këtu, por ty për që atë hasa hysa dhe së më duket që jenë as tonat, kështu. Jo, jo, përshë një, kërë. Na i shoka, ta ka thonë ty, na i sanë që ty të ka bo me kërë gjëzë. Mirë thonë të drejten, po ne jemi një grup të vjetërish, kështu njerës të pensionuar, dhe miremi me këto bukur shumë. Por kemi në thesorin tonë që shumë barsoleta dhe të regojmë që shumë, që që mu momentalisht s'pam kujtohet asë njëna për e tyre. Ti shpo ke vesh një gjurë gjelozia, pësa? Se, jam shumë gjelaz. Zështë aki famën? Jo, me shumë gjelaz shumë për të tërë. Ani, famën s'paske, a kesh kështë të hanëve, zakone? Po, gjithë dhe të keshë. Barceleta fundi që e ke dëgju? Barceleta fundi që e ke dëgju? Balajnë, ahe së përdi. Me qka i bjenë që klorisi gitarës? Mo po më pyta? Po, ajde. Nuk e di. Me zdenkë. Për shëndetja, a jetu lezunaj mesaj a barcelet? Jo, asë barcelet, asë mesaj, fotografi të marë. A i ki po lok të faqet e Instagramit që janë? Këm bloku Instagramin që një ko, si jam të e përdorë, po kam nevoj pak jashtë rjetët sociale me najtë se lojtë o më haverë.